sredstva da vidiš koga dovati ovdje, daru koje bilo šta. Në kryqytetin e Malit të Zi, Podgoricë, 10 punëtorë nga një fabrikë metalike që më nuk funksionon, kanë protestuar për të dytën ditë me radhë para ndërtesës së qeverisë së Malit të Zi. Punëtorët nga kombinati metalik në Nikshiq po kërkojnë pagesa retroaktive dhe pagesa për tepricë. Pronësia ndaj këtij kombinati ka ndryshuar dy herë gjatë 10 viteve të fundit dhe tash është pronë e fundit investues shtetëror. Në Kabul të Afganistanit, një sulmues vetvrasës taliban e ka goditur një konvoj ushtarak duke vrar 3 ushtarë të NATO-s. Janë vrar 2 ushtarë amerikan dhe një polak. Së paku 13 civil janë plagosur gjatë këtij sulmi, i cili ka ndodhur sot herët në mëngjes afër ambasadës së Shteteve të Bashkuara. Pjesa më e madhe e forcave luftarake të jashtme pritet të tërhiqen nga Afganistani deri në fund të këtij viti. Në qytetin irakian Fallujah, 6 vet janë vrarë dhe 22 të tjerë janë plagosur nga sulmet me predha dhe raketa gjatë ditës së djeshme sipas një zëdhënësi spitalor. Ky qytet ishte okupuar nga militantët e Shtetit Islamik në 10 të vitit të 2013 dhe i është nënshtruar zjarrit nga forcat qeveritare irakiane. Por qeveria e Irakut i fajson militantët e Shtetit Islamik për sulmet e fundit. Në Islamabad të Pakistanit, liderët fisnor nga Vaziristani Verior janë takuar në një xhami për të biseduar për fatin afro 1 milion njerëzve të zhvendosur nga luftimet. Ushtria Pakistanit e ka filluar ofensiven madhore kundër luftëtarve taliban në këtë rajon në muajin qershor. Ky takim është kryesuar nga një lider i partisë më të madhe religjioze të Pakistanit, e cila ka lidhje të afërta me talibanet. Dham, videolajmet e radios Evropa e Lirë.